Kandidati i koalicionit Bashk Fitojmë Bart Spahia për zgjedhjet e 14 majit shpalosi programin 4 vjeçar për sportin në takimin që zhvilloi me elitën sportive. Ndërtimi i një mini stadiumi, sallës së re sportive si dhe shumë shpejt edhe muzeu i sportit në Shkodër ishin disa nga pikat e programit. Është një program i detajuar, i bazuar mbi fakte konkrete, sepse nuk mund të rrimë Shkodra pa një muze të historisë të sportit shkodran, por që për hirës vërtetës nuk është vetëm i Shkodrës, sepse figurat e sportit shkodran kanë kënë përtej Shkodrës gjithmonë. Kanë kënë në rang kombëtar dhe madje edhe në ndërkombëtar. Kështu që ai është një detyrim dhe një ide të cilën ne e kemi diskutu, miratu dhe do të realizojmë besojnë kohë rekord. Sportistët i dhanë mbështetjen e tyre Spahis për zgjedhjet e 14 majit. Sa kena mamut, ato më besoj se jena mbështetësi tuj, suksese. Kiske shkupi ma gjikë, mërë zëtëmi, e s'ke që mi bota që kërkujnë gjithë qa. Mëshme a bo një që të bënë fmit të bashkëdja, që jashtë diqka e realizu mëshme e mirë. Flitet e bëhet gjithë qa në Shkodër, ka ardhej, ka prun, lek ka bëhet gjatë, jetë Shkodër nuk e një. Shitin e blemin e vësë, pra ne për di që në kam hëtë, japim sa ma shumë posa, sa ma shumë një njërë sonë që mlelim vota, sa ma shumë që kërtari njëhet mirë. Si pas Spahis, Shkodra do të jetë aty ku i takon në rang kombëtar dhe ndërkombëtar në të gjitha disiplinat e sportit.